pari është e qartë. Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria Gërvala, po bën reform të thellë në ministrin të cilën e udhëheq. Atë që e ka nisur kryetari i kuvendit, kur në qeverin Kurti 1 ishte ministri i Punëve të Jashtme, po e vazhdon Ministria Gërvala. Dhe asnjëherë në të kaluarën nuk ka pasur përfaqësim më të mirë të Republikës së Kosovës se sa që bëhet nga Ministria e Punëve të Jashtme Donika Gërvala Shfarc. Asnjëherë më mirë. Ne e dim kënë e kemi pasur në të kaluarën Ministri të Punëve të Jashtme. Prandaj është e qartë që juve po ju pengon kjo për faktin se ju i keni mbushur ambasadat edhe konsulatat me militant, me familjar, me bashkëpunëtor, me koleg, me miq e me dashamir. Prandaj po ju pengon që Ministria Gërvala po e vazhdon reformën që e ka nisur tash kryetari i kuvendit ish ministri i Punëve të Jashtme. Tjetra sa i përket Radoj Qiqit. Në 2021 në fillim është tërhequr dhër aresti për Radoj Qiqin. Tash Radoj Qiqi është në listë Interpolit. Pra me juve është tërheq, por tash është në listë Interpolit. Sa i përket Veriut, ju po haroni që Veriun e keni quajtur dhuratë Rankovicit. Ju po haroni që ju i keni amnistu strukturat kriminale me ligjin për amnistimin e kriminalve sërbë. Shumë po i haroni shpejt veprimet e juja. Ju po haroni që i keni leju zgjedhjet e Serbisë në territorin e Republikës Kosovës. I keni leju targat ilegale po ashtu. E keni leju edhe dinarin. Por s'ka mu ashtu që shkeni vepru ju. Ashtu është me vepru kundër shtetit tënë.